Listu balavacimi, Drenica synon në mrekulli, lapi do fitoren, por të rikëtyr. Imit festima Lidema, shumë i rozik shumë edhe njerë Fernandinho, rasti tani topin o zonë, mundësia, dhe goli është Gerard Progni, që rikëtheja të zhënoj. Shumë edhe njerë tjetër, Arkimi Zhagazi, Fernandinho dhe Progni e pati shumë të letë të zhënon dhe... Mira kombinimet e futbolizme të Drenicës, goditje! Intervenon portieri Ilir Avdyliqi. Alidema, rasti për të Alidema! Temtimi rrezikshëm, nuk arrin të zhënoj me gjithatë festim Alidema. Shohim përsëri një majtë e tij potente. Mundësia tani për Lapin, topi para, rasti mirë shënimi, çfarë ka humbur? Festim Alidema e pabesueshme. Një rast i jashtëzakonshëm për ta dërguar rezultatin në 2-0 që nuk shfryt. Topi para për Alidema, nuk ka faul për momentin. Rasti për Lapin, shohim festim Alidema. Alle Firmino Dos Anjos, goditja ti! 2-0 shifrat. A do tjeti vlefshëm këj gol, këtë gjë do e vlerësoj. Që momenti i dyshimt për faul në sund të Alidemës, nuk pati dyshime për pozitja shloje për Firminion. Qojmë ju daj Miyamoto pran topit, provon goditjen direkte Miyamoto, intervenon Avdyli, pritje mirë ishte kjo. Fazliu provon të atërgoj topin drejt zonës Rivera, por mrekulli e ka mundësin tani Francisco Rivera, super altin gjokaj që shini për sëri, Rivera me shumë klasë gjenë apzirën e kryon mundësin për të shënuar, por Gjokaj, mundësia tani për Drenicën Beka, provon driblimin Beka, qëfar asti Beka, super pritje, Ilir Avdyli në vend, edhe njerë tjetër mundësia që e pati Beka vetëm Stafa. Provon një pasim të gjatë fenomenal drejt Alidemës, çfarë mundësie tani Alidema, gjen edhe golin kapiteni. Asistoje, mirë po kërkoj me ngulm të zhënonte dhe jaku e bën një gjë të tillë, festim Alidema. Edhe njërë tjetër e shohim, i ftohtë Alidema në këtë situatë. Nuk ishte një me një me portierin, kundërshtari ishte. Në ka mundësi për të shënuar ende, shohim tani është momenti një rasti rrezikshëm me Rion Morina. Blokohet nga në Lushtakut, e lë pasimin të Kfazliu, rasti tani goditja Kurtaj! Goli parë me fanelën e Lapit në Super League, dyshim më i miri i ligës e parë. Shohim për sëri priti goditjen e Fazliu Gjokaj, por gol fitoren në më të thellë të sezonit në Super League, Lapi arrin sot për balë Drenicës që tani më thuaj se nuk...